Kombëtarja shqiptare është gënjen dhe i Polonisë dhe i njësë keqë në deshët shtatorit për kualifikusët e botërorit, ku që zinja në mundur 4 1 në Poloni, duke mos arrit që të merin të pak të një barazim. Pjesa parë përfundoj me fitore në vendasve 2 1 fjedimisht kaluj në avantaj Lewandowski, pas një goditje me kokë në mitë në dëmbëdhjet, një aksioni vetëm dhe goleadori Polak nuk falë, duke mos i dhe në mundësi për tjetë berisha. Avantaj i Polonis, sa parë të mbyllën në barazim. Në e 24-t vjen goli i dytë vendas me autor Buksa, koçi zin hidhen me njërin në sulm në pjesën e dytë, por Polakët ndërshkojnë në emrin e 50 me një kundër sulmi. Lewandowski bën gjithçka mirë në krahën në fund pason për Krishovjak, i cili nuk fal afër portës, reafreskon sulmin, por në fund janë sërish vendasit që shënon në melin e tij. Mbyllet 4-1 për Polonin, koçi zin tashmë do zhvillojnë dy takime të tjera, konkretisht me 5 shtator ndaj Hungarisë dhe me 8 ndaj San Marinos, me të dyja sfidat që do zhvillohen në Elbasan Arena.